Prokuroria dhe policia në Gostivar po punojnë për zbardhjen e vrasjes së 28-vjeçarit të shtunën rreth orës 19:30 minuta në rrugën Goçedelçev. Sipas informatave deri më tani jo zyrtare, të siguruara nga policia dhe prokuroria, ka dyshime për vetvrasje, pasi në afërsitë të trupit të pajet është gjetur arma nga e cila është shkrepur plumbi. Sipas ekspertëve, shkrepje nga afërsia lë hapësirë për dyshime që vrasja të jetë bërë nga vet viktima, por këtë duhet ta vërtetojnë hetimet e organeve të ndjekjes. Sipas një dëshmitari që nuk deshi të prononcohet e që jetonte në afërsi të shtëpisë së viktimës, rasti në fillim e ka vërejtur e ëma e viktimës, ndërsa më vonë prindi i tij bashkë me disa fqinj e ka ndërguar 28-vjeçarin në spitalin e Gosivarit, por për fat të keq nuk ka arritur t'i mbijetoj plagëve. Fqinje që jetoni në afërsi të shtëpisë së viktimës, thonë se personi në fjalë ka qenë shumë i dashur dhe i mirë me rrethin, andaj shprehen të trishtuar me vdekjen e tij.